Ditë më parë, Kuvendi i Kosovës pranoi një letër mospërfillëse dhe pa përmbajtje, arrogante nga kryetarja e Gjykatës Speciale, Ekaterina Trendafilova. Ky Kuvend përmes një rezolute ngriti shqetësimet serioze për cenimin e të drejtave të krerëve të UÇK-së në Hagë, por mori një përgjigje të thatë dhe sipërfaqësore e burokratike. Kjo qasje nuk është vetëm mungesë e transparencës, por edhe mosrespekt ndaj institucioneve dhe qytetarëve të Kosovës. Që nga themelimi i Dhomave të Specializuara të Republikës së Kosovës, ky është komunikimi i parë i kësaj gjykate me neve. A e dini përse? Sepse Trendafilova dhe Bashkimi Evropian, Kuvendin e Kosovës e konsiderojnë si një nënë surrogate, derisa prindër ligjor e konsiderojnë EULEX-in, UNMIK-un dhe Rezolutën 1244. Gjykata Speciale është duke bërë një devijim të tmerrshëm të mandatit që ia ka dhënë ky Kuvend. Ajo duhet t'i raportojë Kuvendit të Republikës së Kosovës. Kjo gjykatë është e Kosovës vetëm në formë, ndërsa kundërligjshëm po funksionon jashtë kontrollit efektiv të institucioneve të Kosovës. Ajo financohet nga Bashkimi Evropian dhe përmes EULEX-it operon në një hapësirë status-neutrale të lidhur me Rezolutën 1244. Të dashur kolegë, Dua të përshëndes qëndrimin dinjitoz të zëvendëskryeministrit dhe ministrit të Punëve të Jashtme të Republikës së Kosovës, zotit Glauk Konjufca, që e bëri në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku po aty kërkoi që kjo gjykatë të raportojë pikërisht në Kuvendin, të cilin e ka themeluar. Dhe kur ministri i Jashtëm i Kosovës e ngre këtë çështje në forumet më të larta ndërkombëtare, atëherë është detyrë e këtij Kuvendi që të mos heshtë. Prandaj, sot kërkohen disa veprime urgjente. Kuvendi i Republikës së Kosovës duhet të kërkojë llogaridhënie nga Bashkimi Evropian, nga shtetet financuese. Duhet të kërkojë sqarime institucionale nga EULEX-i dhe urgjentisht duhet të ndalojë raportimin në EULEX dhe në UNMIK përmes Rezolutës 1244. Kjo gjendje hibride ku Kosova mban emrin dhe të tjerët mbajnë kontrollin, nuk mund të vazhdojë. Prandaj, ne si Kuvend i Republikës së Kosovës duhet të ftojmë urgjentisht në raportim presidenten e Gjykatës Speciale, Ekaterina Trendafilova, ombudspersonin e kësaj gjykate dhe pse jo edhe shefin e EULEX-it. Por, këtë duhet ta bëjmë me unitet të plotë. Unë besoj se Komisioni për të Drejtat e Njeriut, ku jam nënkryetar, bashkë me Komisionin për Legjislacion mund të udhëheqin këtë proces dhe për këtë kërkoj mbështetje nga të gjitha grupet parlamentare shqiptare dhe të komunitetit joserb. Faleminderit!